Shfrytëzojmë rastin nëpërmjet kandilin ndriçues. Ti japim të gjithë besimtarëve musliman, sidomos zonës së Shkodrës, që Allahu i madhëruar t'u jap atyre mbarësi dhe sukses, t'u pranoj adhurimet, një agjërim të lehtë dhe të mbarë, dhe Allahu xhelle xhelalu t'i fusë të gjithë muslimanët kudo qofshin ata në xhenetet e larta të përhershme në ditën e gjykimit.